Ke rëndësishë në këto momente të ndalin pak tek situata energjetike, çmimet në bursë janë absolutisht dhe sa vinë në rritën, por dhe çfarë situate kemi në vendin tonë, mbi gjitha, çfarë na pret në vjesht e kryesisht në dimër. Në mos studio për diskutuar është bashkuar zoti Lorenz Gordani, ekspert për energjinë elektrike. Mirëdita, përshëndetje. Kënaqësi që jemi sërish së bashku. Ani çmimi në bursë, po themi çmimi mesatar, se mund të ketë arritur ndoshta edhe 1000 euro. Është shumë i lartë, mbi 700 apo ndoshta eksaktësisht edhe 731. Çfarë do thotë kjo për faturat e shtetit shqiptar apo edhe për Shqipërinë? Dikush që dëgjon çmimin në bursë energjisë është kaq, çfarë do thotë për ne? Në fakt pra do thotë që një sasi sado e vogël që sot blihet në bursë, ajo do të jetë një soi e barazvlefshme sikur blihej 7 ose 10 herë më herët dikur. Pra në çdo rast pra bëhet një peshë e zakonshme. Në rastin konkret, po pikërisht nga çmimet, pra që çmimi për ditën e sotme në orën 9 të darkës është 830 euro për megavator. Për megavator. Rreth këtij çmimi. Dhe natyrisht është e saktë ajo që ju thatë. Ju thatë çmimet mesatare që janë 730 euro që përcakton çmimin mesatar të ditës së sotme. Dhe pikërisht pra që në periudhën e mëhershme çmimet kanë qenë 900 euro. Do të thotë pra që kjo është një barë e jashtëzakonshme për kompaninë Kesh, ke cila janë përqendruar gjithë blerjet e energjisë dhe në fakt pra deri tani si thua që kompania është ndihmuar me subvencione direkte nga buxheti i shtetit, si nëpërmjet vendosjes së garancive sovrane, si nëpërmjet një kreditimi që është bërë kompanisë dhe e cila në totalin e vet ka arritur shumën e 300 milionë eurove. Po mos harojmë për shembull që ne zakonisht kemi importuar rreth 200 milionë euro, vjet për shembull kriza nisi shumë vonë, çmimet ishin shumë të ulta se sot, ishin rreth 2 herë më pak nga kjo 700-800, pra ishin tek 300-400 euro për megavator dhe ajo na kushtoi rreth 300 milionë euro. Ndërkohë që sa më shkoi fatura këtë vit. Eksaktësisht, pra edhe së bashku ne kemi thënë disa herë, gjitha projeksionet janë që minimalisht të shkojë 600 milionë euro, sepse deri tani kemi kaluar 300 milionë euro dhe si thua në muajt e parë, 6 muajt e parë ishin në mbi 100 milionë euro ose diçka më shumë dhe çdo muaj tjetër pastaj që ka vijuar kanë qenë me shifrat e jashtëzakonshme, duke bërë pra që dimër në fakt është akoma më i vështirë. Pra, kjo është periudha më e vështirë, madje me sa duket edhe në rrafshin gjeopolitik duket një situatë jashtëzakonshme. Ka qenë Belgjika, e cila dje ka deklaruar pra autoritetet më të larta që kanë bërë publike që Evropa duhet përgatitet, duhet bëjë diçka sepse kjo situatë nuk do të vazhdojë për një ose dy vite, por do jetë në 10 vjeçarin e ardhshëm. Pra, kriza energjetike është një aspekt i cili nuk do shqetësohet, por gati shumë afatgjatë nëse bëhet fjalë për shkatërrues për buxhetet, pra konkretisht për të përgjigjur pyetjes suaj, do thotë që buxheti i shtetit duhet vazhdojë të injektojë kapital, pra të rialokojë ato që janë zërat e buxhetit, në zërat e ndryshëm, t'i heqi nga ato, t'i tërheqi tani dhe të rishikoj buxhetin për të përballuar situatën e krizës që është me çmime katastrofike. Problemi i shumë shteteve, i mbar Evropës apo dhe i mbar globit, ne kemi diskutuar në fakt, po nuk e di momentalisht me që po i mëshojmë më së shumti, me që jemi edhe në prag të vjeshtës edhe kryesisht dimrit. Në një farë mënyrë pse mbritëm këtu dhe prisje që se kemi mojë, diskutojmë prisje që në momentet që ne flasim ti ishte kjo situatë apo disi më ndryshe. Në fakt, ky ka qenë një skenar shumë i mundshëm dhe është shumë logjik që të ndodhte, sepse dihet që gjatë pranverës gjithsesi ka rreshje dhe ka temperatura që fillojnë zbuten dhe kërkesa bie. Po ashtu gjatë verës, po themi vendet më të varfra nuk është se kanë një konsum të jashtëzakonshëm ke pjesa që lidhet me energjinë që harxhohet për të mbajtur temperaturat e ulta, të freskëta, ambientet e tjera të tjera. Më së shumti vendet e varfra i mëshojnë dimrit, pra dimri është më i rëndë, më i vështirë, më i papërballueshëm. Dhe e gjitha pra do të thotë ndërkohë që kemi edhe një logjik tjetër pastaj, sepse tregjet pra janë të ndërlidhura dhe janë shumë të ndjeshme në ditët e sotme. Pra çështja është nuk se nuk ka energji në asnjë mënyrë ose ka ndryshuar ndonjë gjë e zakonshme. Ndryshimet janë të zakonshme sepse jemi në një situatë lufte, por efekti zinxhirës që vazhdueshëm, pra një ndër efektet është që vendet nuk po arrin të rimbushin, rimarrin ato rezerva për gazin natyror që ju duhet për dimrin. Kjo i bën që të jenë të nxitur pra të luftojnë duke ngritur çmimet dhe duke kërkuar pra gjithmonë çmime të larta, duke hequr këto rezerva, cilat mund të përdoreshin pastaj për të prodhuar energjinë elektrike, bëhet që edhe çmimi i energjisë elektrike të ketë një efekt domino.
domino, duke bërë pra që pikërisht duke prishur atë zinxhirin pra ndërkombëtar të në gjithë segmentet e tyre, duhet një kohë jashtëzakonshme dhe efektet shpesh janë shumë të mëdha dhe janë shpesh edhe spekulative. Pra nuk është e thënë nuk duhet ecim gjithmonë me logjikën që mungon diçka dhe do kemi një rritje me përqindje. Por në botën e sotme pikërisht pra një mungesë skarsiteti bën që të kemi një çmim tërësisht tjetër të asaj që normalisht e mendohet nga logjika. Vlefsa deri në 600 milion euro që mund të shkojë importi energjisë deri në fund vitit. 600 milion euro do të jetë rasti për... skenari më i mirë, unë do të thosha, sepse kemi edhe skenar pa diskutim pra. Në fakt kemi në vazhdimsi një fatur arrit të... maksimumin gjithë le të themi historikun pak në vitet e fundit. Pa diskutim, neve kemi importuar 200 milion euro energji përgjithsisht dhe situash është një shifër e jashtëzakonshme sepse vetë turnover i vetë i sektorit nuk e ka kaluar në njerë 600 milion euro. Pra, ajo që arkëtohet ke OSHE-ja, sepse ne kemi pak edhe një treg të deformuar dhe vështirë të i përcaktojmë gjërat, sepse vlerat reale pra janë krejt tjera, por nësi referohemi të dhënave, normalisht pra nuk ka kaluar asë njerë 600 milion euro arkëtimi që vjen pran OSHE-ja, si është aji që i funizon. Skenari mi kish, sa mund shkoj këtë vit? Unë do të thosha që ne duhet përgatitemi për çdo skenar, si në rast luftën. Natyrisht, ajo nuk do të jetë një gjë pa fund, sepse do ka një limit, sepse limiti përcaktohet nga financat, buxheti, pra është i papërballueshëm në një farë pike, sigurisht do bën reduktime, do merren masa të tjera, pra do ketë një referohemi bursës së UPEX-it të Hungarisë për t'u referuar këtë çmim. Sepse timi pak dhe realiste nuk as nuk marrin pjesë as i bursë realisht. Ne atë blejmë nga tregtarët e blejnë në bursë përgjithsisht e blejnë nga bursa e Hungarisë. Kjo është për ty pak e skenarët se pse neve na kushton më shumë edhe aspektet e tjera. Dhe duke u referuar bursave të tjera, në fakt bursa e Hungarisë ka çmimet më të ulta, sepse bursa e Parisit për shembull, bursa e Francës për shembull, ka arritur këtë ditë disa herë 1000 euro. Dhe tavani nuk ka një tavan në Evropë, tavani është jashtëzakonisht i lartë, është 5000 euro për kontratë, pra është i pallogaritshëm, po thuash që vendosen në tavan. Ka diskutime që ndoshta ky tavan mund të ulet, por jemi pranë një vite shumë të larta, që shpeshherë historikisht janë verifikuar dhe çmime 2000 euro për megavatorë që të bashkuara dhe vende të tjera. Korporata elektroenergjetike ka anulluar 4 tendra për blerje energjie për shkak të këtij çmimi. Është gjë mirë kjo dhe përdorimi i kaskadës Drinit aty është u mbledhësimi madhë se ajo që kemi sytë se të konë energjës. Përse përket pjesës e korporatës, duke e parë pak edhe nga pikpame e korporatës, ndoshtë ashtë gjëja me mirë. Mundohet gjithmonë që të bëjë situashë menaxhimi më të mirë të mundësive që ka. Çështja është se nuk i ka mundësit për të menaxhuar. Pra, kështu si është e restrukturuar, dhe kjo është një vendimarrje politike, ose madje është një vendimarrje, po themi, që shikon gjithë kompartin ekonomik shqiptar. Është një pyetje që ne duam t'i bëjmë vetes. Nuk po ikim nga pyetja juaj, por duam ta trajtojmë siç do të thëbin e saj, sepse ndryshe nuk zgjidhim gjë nëse shikojmë gjithmonë efektet finale. Pyetja që ne duhet i bëjmë shtrojmë vetes është, duam të vazhdojmë me sektorin e energjisë siç kemi qenë para viteve 90, siç kemi qenë 2-3 vitet e para tranzicionit, duam që të vazhdojë korporata siç kishim dikur fabrikën e madhe të bukës, si prodhonte bukë për Tiranën edhe për nuk e di dhe rrethet, ndoshta rrethinat, apo duam që të futim në spektrin ekonomik, pra të futemi në optikën ekonomike të gjës. Pra duhet, pa diskutim, se ndryshe do të kishin qenë gjithë vendet e tjera që do të kishin bërë këtë, do të kishin mbajtur nga i korporat aty. EDF-ja për shembull është Franca, siç dihet tradicionalisht, është vendi më krenar dhe më mbështetës për kompanitë publike. Dhe ka qenë ndër më të fundit që ka hequr dorë nga monopoli publik. Pra kjo është çështja, ne duhet heqim dorë nga monopoli publik dhe për ta bërë pak më praktike tani, duhet të regjistrohemi që sot unë nuk pres çfarë do të na ndryshojë neve në nëntor kur themi që kemi afatin për lançimin e bursës Alpexit. Pra si ka mundësi që ne do ndryshohemi në një datë fikse, në datë 23 madje është thënë, kur neve sot nuk jemi në asnjë bursë rajonit, gjë më minimale që duhet bëjmë. Pra, për të përgjigjur pyetjes tuaj, keshi duhet bëj këtë gjë, politika duhet t'ja kërkojë këtë gjë, duhet të ketë një vendimarrje politike. Nëse duam, tamam, në sensin më të gjerë, duhet të ketë një diskutim publik. Pra, duhet siç e nisa nga fillimi i diskutimit tim, duhet të ketë një diskutim publik të hapur, të vijnë bilancet e qarta, sa na ka kushtuar deri tani.
sa janë kredit, sa janë interesa që duhen kthyer. Kush është plani i kthimit të këtij investimi? Sa do na kushtoj kjo? Pastaj ke faturën në vazhdimsi, sepse ato nuk falen. Nuk u falën faturat e energjisë në vitet pas viteve 2010 që patëm një kohë gjatë që filloi me problematikën me çezin dhe vijuan dhe u paguan pastaj edhe me interesa. Kështu që është e njëjta gjë. Neve faturën ose neve duhet fillojmë të mendojmë pak me perspektivë pak më gjatë, duhet të mendojmë 23-shin dhe gjithë vitet në rim. Nuk është çështja a rim sot i heqim nga buxheti disa kapitale ti hedhim edhe të bëjmë disa reduksion, reduktime. Çështja është pra që të zgjidhet në tërsinë e saj. Do të ndihmonte shumë, do të ndihmonte jashtëzakonisht të pa një hapi parë, të themi hapi parë sepse gjithmonë ndoshta mos bëjmë as pak kakofoni. Hapi parë është neve duhet ndryshojmë mendsinë. Po nuk ndryshuam mendsinë, nuk ndryshon asgjë. Gjëja e parë që duhet bëjë qeveria, sepse juve edhe po jepni këto aspekte që kanë të bëjnë me njoftimet në Facebook, unë them që këto japin efektin për Facebook. Pra informohen personat, po e dinë që ka një problematik dhe gjithmonë inshallah s'po prekim. Inshallah s'po na ndodh gjë. Nuk është efikase ajo. Kjo nuk sjell reduktim të energjisë. Kjo nuk sjell asnjë reduktim, asnjëri nuk e di. Juve si institucion këtu, si kompani, keni caktuar dikë që merret me menaxhimin e energjisë për shkakun që është duke parë ai se po dalin këto njoftimet që si harxhohet energjia, si mund të kursehet energjia, nuk besoj. Pra, ne dimë që është problematike te Facebooku në praktikë është gjë e jashtëzakonshme, unë nuk mora si shembull. Patjetër, patjetër. Jo, kisha absolutisht. Sepse ne kisha edhe personalisht me një personalisht ne në shtëpia e shikojmë pak, por nuk dimë se çfarë, sepse nuk bëhet kursimi duke thënë fike, sepse normalisht ne i fiknim ato, nuk është se nuk i fiknim, por kursimi bëhet me investime, bëhet duke vendosur personat e duhur. Nëse duam ndryshojmë, ne duhet përthithim gjithë ato pa kapacitete, por që janë të shumta, më beso, që janë kudo nëpër Evropë, duhet i sjellim tani në Shqipëri, duhet investojmë pra tek ndryshimi i mendësisë, që dhe këta që i kemi brenda, edhe këta të jenë të nxitur, ta dinë. Unë nuk po them që kush është tani shkaktari, se nuk është pjesa ime dhe kush duhet përgjigjet. Unë po them që duhet që të ketë pra pikërisht një ndryshim të hapit me që ka të bëjë duke vendosur personat e dur, cilët pra të fillojnë që me vendosjen e personat e dur, që duhet marrin gjithë fasadat e masa që ekspertët në fakt i dinë. Edhe i thonë vazhdimisht. Kam tre çështje që do të pyes patjetër. Se po shikoj që keni pa kohë. Po, kemi pa kohë, kam tre çështje që do të pyes patjetër. Fasha 800 kW. Patjetër. Çfarë do të thotë sa mund shkoj për qytetarin e thjesht? Unë kam thënë gjithmonë që do të jetë e pamundur, e pavlefshme. Në fakt fjala ka dalë deri tani nuk kemi pasur, nuk e kemi vendosur sa. Ai duhet kishte vendosur në prill, siç ishin ato njoftimet e para. Kështu që dhe qeveria e dinë që është një masë që nuk do të cilë në një efekt e jashtëzakonshëm. Por nuk përjashtohet sepse diçka duhet bër. Çështja është që ne nuk duhet shkojmë ke qytetari se qytetarit nuk ka çfarë reduktimi të bësh, do hapi një seri problematikash. Ne duhet shikojmë aty ku kemi konsumin më të madh. Pra, po të shikojmë vendet e bashkimit evropian kanë vendosur të bëjnë kursime tek autoritetet publike që janë konsumatorët e parë. Por ne këtu autoritetet publike për shkakun kemi edhe institucionet jo buxhetore, ujësjellësat. Dhe ato e kanë rritur faturën, jo e kanë ulur. Pra, natyrisht në finale si në situatë lufte pastaj me qëse nuk ka kohë për ta përmbledhur pra këvendimin, thjesht unë mendoj që do të ketë një tentativë, diçka e tillë do shpaloset, me siguri do filloj të aplikohet, do qëndroj një kohë të shkurtër, nuk do japi efekte, por mbetet fakti që ka dhe dobinë vet nga ana tjetër, sepse çdo gjë ka të dy anët e saj, ka dobinë vet sepse konsumatorët do fillojnë të ndërgjegjësohen disi, do fillojnë të kursejnë disi dhe të paktën të na lëvizin, por të na bëjë të shkojmë ke rruga e dur, por nuk është zgjidhja tek vendosja e fashës, sepse ajo hap një seri problematikash nga kushtetuese konstitucionale deri tek pjesët e varfërisë së energjisë dhe godet më të varfërit. Ne duhet të shikojmë aty ku kemi potencialin. Duhet ketë kufizimet e energjisë. Kosova, Maqedonia e Veriut po e bëjnë. Po, Kosova është këmbana alarmit, është rasti konkret që e ka bërë. Në fakt, nëse duam t'i përmbledhim tre janë mundësit, nuk është se ka mundësit e zakonshme, ose ka injektim nga kapitali, nga buxheti i shtetit për të bërë energji në vazhdimsi, por ajo do rëndoj në faturën e kompanisë, do bëhet që pas një viti, kur neve të diskutojmë sërish së bashku për liberalizimin për çmimet e larta të energjisë, do diskutojmë pse pas kemi tërë këtë faturë të lartë. Do jetë ky stoku i madh i akumuluar, i cili është tekesh, i cili ka një limit, nuk mund shkoj, për ta përmbledhur. Pjesa tjetër pastaj ka të bëjë pikërisht nëse ne arrim bëhemi të aftë, bëjmë investime për të bërë kursime
energjie, por kjo kërkon investime, kjo kërkon standarde, metodologji, kërkon resurse umane, kërkon banka që ti financojnë, kërkon konsumatorin që ti marri, kërkon kompani të vogla, të cilat në fakt janë të dobishme gjitha këto. Si do thot një zinxhir i tërë që fillon lëviz, një zinxhir ekonomie, që situata e krizës natyrisht është edhe një oportunitet për të ndryshuar. Dhe mbetet pas ajo masa drakoniane, masa e fundit e jashtëzakonshme, si një situatë lufte. Që nuk është çudi edhe tek se do ndodhi, sepse unë e shoh me shumë skepticizëm se cilin nga këto dy aspektet e para që diskutuam, cilët mund të mbajnë gjatë ose mund të sjellin në një rezultat. Zgjordoni, faleminderit. Faleminderit që na ndoqët. Kemi rritur në fund kësaj hapësire informative të fokusuar tek situata energjetike. Rritakohemi pas pak. Vijoni si gjithmonë që ndroni shoqërinë Report Televizion.